Ender de ju. Me se duket sot kemi dhe seancën, pritet se si do të shkoj dhe mendon se ka detajet të tira që nuk janë bërë publike për ne mediat dhe jo vetëm në këtë skem korruptive të këtyre pedagogve, 6 pedagogve dhe pronarit të lokali që në fakt funksiononte si sekser. Është për të ardhur keq në fakt që ne jemi detyruar për të kolur dhe për të komentuar ngjarje të tilla të cilat lidhen me botën akademike. Botë e cila në fakt për fatin e keq prej disa kohësh tashmë nuk po i shmanget dot elementeve kriminal që ndodhin brenda auditorëve. Në pak muaj në fakt vetëm me nisjen e këtij fillimit të vit të ri akademik, ne kemi një universitet privat i cili mbyllet për shkak të çitjes së diplomave. Lajme nga Universiteti i Shkodrës vijnë që pedagoga aty shkojnë për ndjekje penale, ndërkohë që kemi Universitetin e Elbasanit që 6 pedagog të saj në fakt në këmbim të parave mundsoni kalimin e degve një skem që për hir të vërtetës duhet të në qytetet e vogla po edhe në personazhe të lidhura ose aktor të lidhura me botën akademike përgjithsisht janë fenomene të ditura po që pak gjejnë mundësinë për të ndëshkuar edhe për të zbardhur në aspektin e hedhjes dritë dhe vendosjes së drejtësisë në vendin tonë. Pra ajo çfarë pritet sigurisht që të ndodhë ditën e sotme është për të kuptuar nëse përfundimisht të gjithë personazhet e vendosura nën akuzë nga prokuroria do keni mas më do të vazhdoj masa e burgut për ta apo do të ndiqen në mënyrë të lirë apo do të shohim. Po sigurisht që kjo është pritet të kuptohet se çfarë do ndodhë sot. Ajo që është në interes të publikut sigurisht është fenomeni i cili ripërsëritet nga ky universitet që është Universiteti i Elbasanit. Për aq kohë sa un kam eksperiencë dhe ndjekje në çështjet të arsimit në 8 vitet me radh, nuk ka vit në të cilën Universitetin e Elbasanit të mos arrestohet pedagog apo grup pedagogësh apo sekser. Dhe kjo është një fatkeqësi e shtuar. Unë dua vetëm të bëj një paralele me asaj çan. Po, para se të bësh të paralelen dua të di sa i përket informacioneve që ju keni, ju është keni në teren, çështjen e universiteteve, si funksionojnë tenderat, mënyra se si aplikohet çdo lloj, mund të themi, shumë monetare që alokohet për universitetet kryesisht publike. Mendon se ka dhe të tjerë të implikuar pedagog dhe jo vetëm në nivele drejtuese të implikuar në këtë çështje dhe gjatë marrjes në pyetje, por edhe më vonë mund të zbulojnë dhe të zbardhen emra të rinj që rëndojnë akoma më shumë këtë situatë? Ne besojmë mbas gjitha të dhënave të arsyeshme ose ndjekjes që i kemi bërë universitetin, duke kuptuar edhe gjendjen në të cilat ndodhen universitetet, po edhe duke bërë një analizë të përvitshme të financave të universitetit, situata është jashtëzakonisht më dramatike se sa në fakt 5 pedagog të cilët ne jemi duke folur, 6 pedagog të cilët ne jemi duke folur sot. Sistemi në të cilën kanë mundëson korupcionin në sisteme më të ulta pa të nivelit të pedagogut, ka nevojë për një sistem ku të jetë piramidal. Pra është e pa mundur që dikush në mënyrë të izoluar të krijojë një grup pedagogësh më pas të ketë një skem e cila në fakt nuk buron nga drejtues apo nga institucione më të larta brenda universitetit. Dhe ne këtë kemi pasur mundësi që ta denoncojmë dhe ta vëmë përpara situatës prej vitesh, por fatkeqësisht në fakt në vendin ton askush nga qeverisësit nuk tenton ta marrë seriozisht kriminalizimin e universiteteve. Një barë jashtëzakonisht e madhe. Dhe për fatin e keq, për shkak se sigurisht që ne besojmë që ka pedagogë dhe individ të ndeshëm brenda universiteteve, po për shkak se ata janë bërë gjithmonë edhe më pak të zëshëm, apo e kanë humbur betejën për të artikuluar problematikat në universitetin e tyre dhe të bëhen ata të parët të cilët mbrojnë statusin e pedagogut dhe të universitetit, ne jo vetëm që mendojmë që të ndeshmi brenda këtyre universiteteve dhe të mirët brenda këtyre universitete janë jashtëzakonisht të pakët, në këtë kuptim unë dua të sjell edhe paralelen mes universitetit që me vendim të Këshillit të Ministrave u mbyll pak muaj më parë, i cili ishte diploma falso. Ne nuk kemi të bëjmë asnjë element të veçantë në krahasim me çfarë ndodhi me universitetin privat. Pra kemi të bëjmë me fakt të çështjeve.
Tek çështja e Elbasanit ku kemi, më themi, hetimin e 6 pedagogëve që në fakt është një numër i konsiderueshëm. Më prit vetëm pak momente që të kem një komunikim me Sara Demushin, kolegen time sa i përket ngjarjes dhe shpërthimit me Tritol. Po Sara, ndërkohë detajet e tjera janë njoftuar nga autoritetet, deri në cilën fazë është hetimi, përveç dëmeve materiale, ka patur, më themi, individi që e kishte me qira këtë ambient, ka patur një reagim, ka treguar detaje, ka treguar të dyshuar. Ndërkohë rikthehemi sërish në bisedë me Migen Qiraxhin nga qendresa qytetare. Migen, kam dhe një pyetje tjetër sa i përket 6 pedagogëve, por edhe individin tjetër të jashtëm që nuk ka lidhje me fakultetin dhe me mësimdhënien, por që është i përfshirë i implikuar në këtë çështje. E rëndon fakti që 6 pedagog kanë lidhje edhe me të jashtëm që i përdorin të paktën për të kryer këtë lloj aferash, apo dhe se këto pedagog në fakt ishin në fakultetin e edukimit që rëndon më tej situatën për faktin se do të edukojnë brezat e rinj, brezat mund të themi delikat, të cili fillor, tek mund të themi edhe nëndvjeçar. Unë do t'ja vetëm një dhënë interesante, ku ne kemi pasur mundësi që të masim nivelin e korupcionit apo perceptimin e studentëve për universitetin e tyre në nivelin e korupcionit. Universiteti i Elbasanit ka qenë universiteti i cili ka pasur, le të themi, perceptimin më të lartë të nivelit korupcionit, ku bëhet fjalë për 78%, do të thonë një numër i jashtëzakonshëm, pothuajse të gjithë studentët perceptonin korrupsionin në universitetin e tyre, dhe për hir të së vërtetës, të njëjta skema, të cilat në fakt ne kemi të bëjmë me zbulim nga drejtësia dhe kryesisht nga emisione investigative, të cilat në fakt japin pamje dhe bëjnë investigimin e tyre në këto universitete, janë detaje dhe elemente të cilat në mënyrë informale ne kemi ditur 6 vjet përpara. Dhe ky është problematika kryesore. Shiko, marrëdhëniet e korrupsionit shpeshherë janë shumë të vështira për tu kuptuar, sepse kemi të bëjmë me dy palë të cilat shkëmbejnë të mira. Pra dikush merr një certifikim 10 palas, dikush merr para. Dhe kjo është e vështirë për tu hetuar. Por nëse do kemi qasje proaktive të institucioneve të drejtësisë, këtu kemi të bëjmë me fenomene të cilat tregohen rëndom dhe janë skema lehtësisht të zbulueshme. Imagjinoni sa e thjesht pas ka qenë në Universitetin e Elbasanit për të marrë një diplom edukatori falas apo një diplom mësuesi në mënyrë falas në kuptimin me një shumë caktuar lekësh, të cilët i më pas do filloje dhe do mësoje brezat e arshëm, ku ne gjithmonë kemi pasur mundësi të artikulojmë që në këto universitete individi më parë mëson si të korruptoj dhe si të korruptohet, se sa të marë profesionit. Ndryrja urgjente e sistemi të drejtësisë është jashtëzakonisht e rëndësishme, dhe unë shpresoj që të kemi shëmbuj të mirë të ndëshkueshmërisë për gjitha ato rastet ku kemi të bëjmë me elemente korruptiv brenda universitetet, se më pas nëse nuk e mbyllim këtë rubinet të vjedhjes dhe të korrupsionit, do të kemi këto detaje që më përpara ju i komentua, të tritoleve dhe të figurave të cilat në fakt terrorizojnë qytetarët edhe nuk sillin asnjë vlerë të shtuar për shoqërinë tonë.